Parfimet nga Shën Agustini. Krenaria, detyrat. A është e vërtet Zot ti që i vetmi sundon pa vetëm burrje, sepse je i vetmi Zot i vërtet, pa pasur Zot mbi krye? A është e vërtet pra që unë jam çliruar edhe nga ky lloj tretë tundimi? Nëse është e mundur të çlirohesh në këtë jetë, ose edhe nga dëshira për të trembur dhe dashur nga njerëzit pa ndonjë arsye tjetër, veç për të pasur prej tyre një kënaqësi që nuk është kënaqësi? Jetë fatkeqe, vetëm burrje e ndyrë. Mbi të gjitha nga kjo vjen mungesa e dashurisë për ty dhe e druajtjes së pastër. Prandaj ti i kundërshton mendje mdhënjt, ndërsa njerëzve kokulur udhuron mirësinë tënde. Ngrije zërin kundër ambicies njerëzore dhe bëj të dridhen malet që nga themelet. Detyrat e caktuara në shoqërinë njerëzore kërkojnë që njeriu të jetë i dashur, por edhe t'ia ken frikën. Prandaj ne ndiqemi këmba këmbës nga kundërshtari i lumturisë sonë të vërtet, i cili ngre nga të gjitha anët kurthe me duar trokitjet të lumt. Ndërkohë që mundohemi për t'i pranuar ato duar trokitje, pa e kuptuar ne ngelemi të mbërthyer pas tyre dhe largojmë gëzimin ton nga e vërteta jonë për t'a lëshuar mbi ngatërresat e njerëzve. Të shtyr nga kënaqësia për t'na dashur dhe për t'na pasur frikën, jo në emrin tënd, por në vendin tënd. Në këtë mënyrë, ne bëhemi të ngjashëm me atë i cili na merr me vete, jo si shok dashurie, por si fatnjëjt në mallkim me atë që deshi ta vendoste fronin e tij në shpellat e shqiponjës, me qëllim që t'i shërbenim në errësirë dhe në akullim, përgjatë rrugës së shtrembër dhe të prapë të imitimit që rreket të vitë e tij. Por ne, Zotri, jemi grigja jote e vogël, na ruaj ti në zotërimin tënd. Shpalosi krahët e tu dhe ne do të strehohemi poshtë tyre. Qofsh ti lavdia jonë. Për ty duam të na duan dhe të jetë fjala jote, që të kenë frikë nga ne. Kush dëshiron të lavdërohet nga njerëzit me qortimin tënd, nuk do të mbrohet nga njerëzit përpara gjykimit tënd, as do të shkëputet nga ata përpara dënimit tënd. Në qoftë se njeriu gëzohet më shumë për lavdërimet se sa për vetë dhuratën që i jep me merit, atëherë edhe ky lëvdohet me qortimin tënd. Është më i mirë ai që lëvdon se sa njeriu i lëvduar. Të parit i pëlqen dhurata e Zotit, i dyti, përpara dhuratës së Zotit, ka pëlqyer më shumë dhuratën e njeriut. Lavdërimet e njerëzve. Çdo ditë na sulmojnë këto tundime Jezu Krisht, pa na lënë një çast të qetë. Çdo ditë kalojmë përmes atij kazani që është gjuha e njerëzve. Edhe në këtë rast ti na urdhëron vetë përmbajtjen. Jepe atë që urdhëron dhe urdhëro atë që do. Ti e di vajtimin e shpirtit tim dhe rrëket që rrjedhin nga sytë e mi. Nuk është e lehtë për mua të kuptoj se sa kam shpëtuar me të vërtet nga kjo murtaj dhe më bëjnë të trëmbem shumë prirjet e mia të fshehta, të cilat i shohin sytë tu, por jo të mit. Përsa u takon llojeve të tjera të tundimeve, unë kam një farë aftësie për ta studiuar veten time, po për këtë gjë, po thuaj se nuk jam fare i aftë. Unë e shikoj se në çmasja dal mban ta përmbaj mendjen nga kënaqësitë e trupit dhe nga pangopësia për njohje të parëndësishme, kur ato ja mohoj vetes me dëshirë apo kur më mungojnë. Atëherë pyes veten se çfarë më bën të shqetësohem me mungesën e saj. Sa për paratë të cilat unë i kërkoja në lidhje me njërën apo tjetër nga këtë lloj lakmish apo për të trija, ka të ngjarë që mendja të mos jetë në gjendje të dalloj nëse i përçmon apo jo, përderisa nuk i ka. Atëherë, për t'u vënë në provë ajo mund të pranoj. Për të hequr dorë nga lavdërimet e të tjerëve, si dhe ta vësh veten në provë dhe në këtë rast, çfarë mund të bëhet? Mos vallë duke jetuar kështu keq në mënyrë kaq të rrënuar e çnjërzore, që kush na njeh nuk mundet veç se të na urrej,
çfarë mund të mendohet apo të thuhet më marrëzisht. Në qoftë se shoku i jetës së mirë dhe i veprave të mira ka qenë gjithmonë dhe duhet të jetë lavdërimi, nuk duhet braktisur as shoqëria e tij, as vet jeta e mirë. Megjithatë, për të mësuar nëse mungesa e një gjëje është apo jo e durueshme për mua, duhet patjetër që ajo të më mungoj. Çfarë të rrëfej pra o Zot në lidhje me këto lloj tundimesh? Çfarë përveç lavdërimeve që më japin kënaqësi? Por më shumë se lavdërimet, më jep kënaqësi e vërteta. Sikur të më pyesin se çfarë pëlqej më shumë, të jemi të shmendur, i papërmbajtur dhe në gabim për çdo hap, por të lavdërohem nga gjithë njerëzit, të jemi drejt dhe në zotërim të palëkundur të së vërtetës, por i qortuar nga të gjithë, unë e di mirë se çfarë zgjedhje do të bëja. Nga ana tjetër, unë do të parapëlqeja që miratimi i buzëve të tjerëve të mos e rriste as pak gëzimin për të zotëruar diçka, çfarëdo që të jetë ajo. Por ja që ai e rrit dhe unë e pranoj, por jo vetëm kaq, mos miratimi i zvoglon. Meqense vogëlësia ime më ngatërron, unë më njëherë gjej një shkak të cilin ti, Zoti im, e di se sa vlen, sepse më lën në dyshim. Ti na ke urdhëruar jo vetëm vend përmbajtjen, e cila na thot se cilat janë gjërat që nga ne duhet të largojmë dashurinë tonë, por edhe drejtsinë e cila na porosit se kujt prej tyre duhet të drejtohemi. Ti ke dashur që të duam jo vetëm ty, por edhe tjetrin. Shpesh në kënaqësinë që më jep lavdërimi i ndonjërit që merr vesh për çfarë është fjala, më duket se është përparimi ose shpresa e fqinjit tim që gëzohem, ashtu siç më duket që trishtohem për të keqen e tij, kur e dëgjoj të qortojë një gjë që nuk e përfill apo është e mirë. Në të vërtetë, nga një herë dhe një lavdërim që më bëhet më trishton, ose sepse më lavdërojnë për gjëra që në mua nuk më pëlqejnë, ose sepse përmendin të mira të vogla e të parëndësishme, më shumë se sa vlerësimin për atë që meritojnë. Si t'ja bëj të marrë vesh nëse ky kundërveprimi im nuk i detyrohet faktit që unë jam i mërzitur për mendimin ndryshe nga imi, që vlerësuesi im ka për mua se sa shqetësimit për errësirën e tij. Më pas, pikërisht faktit që po ato cilësi që unë miratoj të vetja ime janë edhe më të mirë pritura, nëse u pëlqejnë edhe të tjerëve, për ndryshe në një farë kuptimi nuk jam unë që lavdërohem që nga çasti që lavdërohen pikërisht ato veprime që unë nuk i meritoj, ose që lëvdohen më shumë ato që mua më pëlqejnë më pak. Në lidhje me këtë gjë, jam i pasigurt për veten time. E vërtet, këtë unë e shikoj tek ti. Jo për veten time, por për të mirën e tjetrit, unë duhet isha i ndjeshëm ndaj lëvdatave që më bëheshin. Në qoftë se tani jam i tillë, këtë unë nuk e di. Në këtë drejtim unë e njoh veten edhe më pak se sa të njoh ty. Të lutem dhe të përgjërohem, Zoti im, ma nxirr në pa edhe veten time me qëllim që unë t'u rrëfej vëllezërve të mi çdo plagë që do të zbuloj, që ata të luten për mua. Do të rifilloj ta hetoj veten time dhe t'i futem më thellë asaj. Në qoftë se jam i ndjeshëm ndaj lëvdatave për të mirën e tjetrit, përse jam më pak i ndjeshëm kur një njeri tjetër qortohet pa të drejtë, sesa kur më qortojnë mua? Përse më duket më e rëndë thyerja që më bëjnë mua sesa ajo që në praninë time dhe me të njëjtën shpirt ligësi i bëjnë një tjetri? As këtë nuk e di. Mos ngelet ndoshta të pranohet që t'jam unë tunduesi i vetes sime dhe të mos e zbatoj as pak të vërtetën përpara teje, në shpirt e në gjuhë? Jo, kjo është marrëzia, largoje, dëboje nga unë, Perëndi, me qëllim që era e së keqes të mos më bjerë në kokë dhe të më dënojë vetë me gojën time. Mburja. Jam një i shkret dhe i mirë në çdo gjë. Jam pak më i mirë vetëm kur qaj fshehtas, duke e neveritur veten time e kërkoj mëshirën tënde. E vetmja gjë e aftë për të marrë mbushur zbrazëtinë që më përpin, deri në paqen e plot, atë që syri i harbutit nuk e njeh, por fjalët që dalin nga goja jonë dhe veprimet që njerëzit shikojnë, mbajnë ato në vetvete një tundim shumë të rrezikshëm, të rrënjosur në dashurinë për lëvdatën, e cila për pak lavdi vetjake po kërkon leje. Ky tundim është edhe kur jam unë vetë që e qortoj vetësime, madje edhe në vetë veprimin e qortimit vetvetes. Shpesh,
Përçmimi i vetëmburjes është shkak i lavdisë edhe më të kotë. Atëherë nuk ka lavdi në përçmimin e lavdisë, sepse nuk e përçmon me të vërtet ai që me atë lëvdohet. Përgëzimi i vetvetes. Edhe brenda nesh, po brenda nesh ka një tjetër tundim dashakeq të po këtij lloji, i cili bën të flasim për qartë prapa nesh ata që për vetë kënaqen, edhe në qofë se janë çmuar apo edhe përçmuar nga të tjerët, edhe ata që nuk e çajnë kokën të kënaqen. Duke e pëlqyer shumë vetveten, këta nuk të pëlqejnë ty. Për arsye se kënaqen jo vetëm me atë që nuk është një e mirë sikur ti ishte e ti, por edhe me të mirat e tua sikur ti ishin të tyret, ose edhe sikur ti kishin nga ti. Po për meritat e tyre, ose më në fund si mirësi nga ti, po jo për të ndarë me të tjerët, për të mbajtur me xhelozi vetëm për vete. Në mes të gjithë këtyre rrezikeve dhe vuajtjeve, e shikon se si dridhet ky shpirt. Është më lehtë për ty të shërosh më njëherë plagët e mia, sesa për mua të shmang dëmin që i shkaktoj vetes. Këtë unë ndjej. Kërkimi i këndshëm i Zotit. Ku nuk e ardhur me mua ti e vërtet, duke ecur në krahun tim duke më mësuar gjërat që duhen shmangur dhe ato që duhen kërkuar, ndërkohë që të tregoja ato që mund t'i shihja vogëlimthi në cektinat e vetesime, duke të kërkuar këshilla ty. Fluturimthi e kam përshkruar gjithë botën e jashtme deri aty ku arrin shqisat që ta nxisin. Kam studiuar jetën dhe vetë ndjeshmërinë që trupi im ka nga unë. Që aty kam hyrë në vendet më të fshehta të kujtesës sime, në sallonet e saj dhe në korridoret e mbushur për mrekulli, plot e përplot me thesare të panumërta. Shqyrtimi i tyre më ka lënë të tronditur thellë dhe asnjë nga ato nuk do të kisha mundur t'i dalloja pa ty. Por asnjë prej tyre nuk ishte ti. Megjithatë, isha unë që i ndjellja. Edhe pse të gjithë i kërkoja dhe përpiqesha t'i dalloja e t'i vlerësoja sipas rradhës së tyre, këtu duke pyetur njoftimet e marra nga ana e shqisave, atje duke mbledhur perceptime të shkrira me ato të vetëqenjesime, unë kam shqyrtuar një për një perceptuesit e ndryshëm për t'u ndalur pastaj një çast në magazinat e gjerat kujtesës, mbi disa objekte të saj, për t'i lënë disa të vjetra të varrosura dhe disa të tjera për t'i nxjerrë në dritë. Ti je drita e qëndrueshme që unë pyesja në lidhje me qenien, me natyrën dhe me vlerën e çdo gjëje. Kështu unë bëj shpesh, edhe më pëlqen të bëj. Dhe sa po kam mundësi të shkëputem pak nga detyrimet e mia, strehohem në këtë kënaqësi, por në të gjithë të rrugë që bëj, përsëri duke u këshilluar me ty, unë nuk gjej një vend të sigurt për shpirtin, përveç teje. Një vend ku të mblidhet çdo gjë e humbur, u asnjë pjesë e imja të mos shkëputet nga ti. Nga një herë ndodh që ti të më zhytësh në një gjendje shpirtërore krejtësisht të pazakontë, në të cilën fundosem në një ëmbëlsi të papërcaktueshme, që sikur ti ishte e plot, unë nuk e di se çfarë do të ishte. Por nuk do të ishte më kjo jetë. Bie përsëri në këtë ëmbëlsi, në nënpeshën e ankthëve ku gjërat e zakonshme më thithin sërish dhe më mbajnë shtrënguar, edhe pse qaj shumë, ato përsëri shumë shtrënguar më mbajnë. Kaq ka mundësi pesha e plumbit të zakonit, të rri këtu unë mundem, po nuk dua, ndërsa atje dua, po nuk mundem. Këtu njësoj si atje, jam fatkeq. E vërtet dhe gënjeshtër. Për këtë arsye kam shqyrtuar sëmundjet e mëkateve të mia, duke i kufizuar ato në formë të trefish lakmie, si dhe kam kërkuar për shpërtimin tim ndihmën e drejtësisë tënde. Ti je e vërteta që drejton gjithësinë, ndërsa unë me dëshirën time të panjohur, nuk doja të humbisja, por pa hequr dorë nga gënjeshtra. Prandaj askush nuk duhet të gëzoj, aq sa të mos e di më asaj vetë se çfarë është e vërtet. Kështu unë të humba,
sepse ti nuk të lë të jesh së bashku me gënjeshtrën. Ndërmjetës të rrem me Zotit edhe njerëzve. Kë mund të gjeja që të më ripajtonte me ty? Duhet të bëja lajka angjive, po me çfarë lutjesh, me çfarë ceremonirash? Më thonë se shumë veta, që janë përpjekur të kthehen te ti dhe duke mos ja dalë do të mbahen vetëm, kanë dashur ta provojnë këtë rrugë dhe e kanë lënë veten të joshen nga mania e pamjeve, duke u bërë ndërrimtar. Vete kërkuan këtë, në ngazëllimin e tyre të kërkonin të gjithë të moçalosur, në katekizmin e tyre duke e fryrë gjoksin në vend që ta luftonin, për nga gjeshmëria vetjake të roqin pas vetes fuqit e pamjes, të frymzuar nga vet krenaria e tyre, për ta lënë veten të mashtrohen nga fuqit e tyre magjike. Ata ishin të vdekshëm dhe mëkatar, ndërsa ti Krisht, me të cilin ndonin të ripajtoheshin, ishe i pavdekshëm dhe pafaj. Ndërmjetësi si midis njerëzve dhe Zotit, duhej që nga një anë të ishte i ngjashëm me Zotin dhe nga ana tjetër i ngjashëm me njerëzit. Krejtësisht i ngjashëm me njeriu do të kishte qenë shumë larg nga Zoti, por po të ishte krejtësisht si Zoti, atëherë do të ishte tepër larg nga njerëzit e nuk do të kishte qenë ndërmjetës. Ai ndërmjetës i rrem, nga i cili me drejtsinë tënde të fshehtë të krenaria e meriton që ta gënjejë veten, ka një gjë të përbashkët me njerëzit, domethënë mëkatin. Njëherë tjetër, ai do që ta besojnë se e ka të përbashkëta me Zotin, duke u sjellë si i pavdekshëm, sepse nuk është i mbuluar me trup njeriu. Por meqense vdekja është problemi i mëkatit, ajo që ai ka të përbashkët me njerëzit është e mjaftueshme për ta dënuar me vdekje. Ndërmjetës i vërtet Jezu Krishti. Ndërmjetësi i vërtet, të cilin me dashamirësinë tënde të fshehtë, u a ke zbuluar dhe dërguar njerëzve, me qëllim që nga shembulli i tij edhe të mësonin vetë për ulësinë, ai ndërmjetës midis Zotit dhe njerëzve, njeriu Jezu Krisht, u shfaq midis mëkatarëve të vdekshëm dhe drejtësisë së pavdekshme, i vdekshëm si njerëzit, i drejtë si Zoti. Kjo sepse duke qenë jetë dhe paqe shpërblimi drejtësisë, për drejtësinë që kishte të përbashkët me Zotin, ta asgjëson të vdekje në atyre që ishin të shfajsuar dhe me fajsin e tyre vdekje që deshi të ndante me ta. Êshtë a i që ju shfaqë drejtëve në kote lashta, me qëllim që të shpëtoheshin nga besimi me dëshirën e ti të zjartë për të ardhmen, ashtu si që jemi shpëtuar ne nga besimi në dëshirën e zjartë që u përbush. Përderisa është njëri është ndërmjetës, ndërsa përderisa është fjalë, nuk qëndronë në mes, por është i barabartë me Zotin dhe Zot pranë Zotit, njëkohësisht Zoti vetëm. Sa na ke dashur ati mirë, ti që nuk e kurseve birin tënd të vetëm, po për ne u adërzove të pafeve. Sa na ke dashur, sepse ai duke mos e besuar të përvetësuar, pa drejtësisht barazin me ty, unë nështrua gjithashtu, deri sa vdiq në kryq, ai vetëmi i lirë midis të vdekshme, ai që e kishte fuqin të alinte shpirtin dhe pastaj ta merte për sërin. Për ne, në mendjen tënde, fitimtar dhe viktim, pra fitimtar, pikërisht sepse është viktim, për ne në mendjen tënde prift dhe flijim, sepse prift është flijim. Ai që lindi nga ti u bë shërbëtor i ynë për të na bërë bijtë e tu, nga shërbëtor që ishim. Me të drejtë shumë e qëndrueshmi tek ai shpresa ime. Ti do të më shërosh nga çdo trishtim. Nëpërmjet atij që qëndron në të djathtën tënde, të ndryn për ne, sepse për ndryshe unë do të isha i dëshpëruar. Në të vërtetë, janë të shumta e të mëdha trishtimet e mia. Të shumë ta e të mëdha janë, por më i fuqishëm është ilaçi yt. Ne mund të kishim menduar që fjala jote të ishte larg nga bashkimi me njeriun dhe të ishim dëshpëruar për veten tonë si kur të mos ishte bërë trup dhe të mos kishte jetuar mes nesh. I të marruar nga mëkatet e mija dhe nga përmasat e mjerimi tim, unë kisha bluar me vete një mendim për të arratisu në vetmi, por ti më ndalove. Duke më dhe në zemër me këto fjalë, Krishti vdiq për gjithë pikërisht, sepse kush jeton të mos jetoj më për vete,
po për atë që vdiq për ta. Shiko Krisht, ankthin tim unë e holla mbi ty që të mund të jetoja. Do t'i kushtojmë të menduarit thellë të ligjeve të tua, mrekullive të ti. Ti e di pa diturinë dhe pa sigurinë time, ti më mëso, më shëro. Biri ju ti vetëm, tek i cili janë fshehur gjitha të saret e dijes e të shkencës, më shpëtoi me gjakun e ti. Larg nga unë shpifjet e mendjemdhënjve, ky qetçmimi i shpëtimit tim, dhe për këtë unë po mendoj, po e bëj ushqim dhe pije, po e shpërndaj, i varfër si që jam po përgjërohem të ngopem edhe unë me ata, për mes atyre që e din se çfarë është të hash sa të ngopesh, do të lavdroj Zotin, ai që ndjen mungesën e ti. Ndoqët rrëfimet nga Shën Agustini.